Vite më parë, Kosova dështoi të bëhet pjesë e UNESCO-s, pavarësisht këtyre dhe shumë fakteve të tjera të trashëgimisë. Arkivi ynë do t'ju kujtoj me një material të vitit 1980, ku Kosova në kuadër të ish Jugoslavisë kishte standin e vetë të prezentimit të artefakteve të trashëgimisë kulturore të shqiptarëve.